në që raporti është i qartë dhe i kuptueshëm për gjithë, nuk ka nevojë për shumë komente. Por fat keq është një pasqyrë e vërtetë e realitetit trisht të Shqipërisë, këtë herë nga qeveria amerikane. Ju e keni parë shqetësimet kryesore për mbledhjen në 4 apo 5 konsiderata, zgjedhjet blera, qeverisë e korruptuar në çdo degë të saj, drejtësi e kapur, media të kapura dhe nën presion dhe sulm qeveritar. Çdo kush mund të lexojë vetë këto gjetje në raportin i cili për fat mirë është online në anglisht, duket edhe në shqip fal disa mediave. Arrestime, mbajtje të paligjshme qytetarëve nga policia, por për këtë nuk ka nevojë të lexonim raportin se kemi kujtesën e freskët nga sjellja kriminale ndaj kuksianëve të grabitur në mes të natës nga shtëpitë e tyre. Kushtet dhe trajtimet çnjerëzore institucionet e ndalimit, korrupsion në çdo nivel të policisë, dhunim të drejtave të pronës, bllokim të sistemit drejtësisë, në veçantë bllokimin e emërimeve në gjykatën e lartë kushtetuese, emërimet politike në sistemin e drejtësisë që është një shqetësim i përsëritur i opozitës, mungesa e lirisë së medias, dënimi pa ekuivok që i bën kërcënimit ndaj gazetarëve dhe trajtimit jo të mirë tyre. Mund të vazhdojmë gjatë, por këto janë disa nga gjetjet kryesore që nuk besoj se kanë nevojë për shumë komente, konfirmojnë shqetësimet dhe kauzat kryesore që opozita, por dhe faktorët tjerë shoqëror në Shqipëri dhe qeveritë tjera, qeveri europiane, kanë ngritur mbi gjendjen ku ndodhet vendi sot.